kushisht e ti, anke le e di me ra. E qartë, si me ndoni, nëse do të qëndroj në fuqi ky kod zjedhor, pavarësisht ankimit që do të bëni në kushtetuese, një e treta në radhët e demokratve, si do të përzidhet? Ka disa deputet demokrat që janë shprehur kundër, kanë nuk votuan, pra dhonë votën e tyre kundër atë ditë, e nga ana tjetër, ne kemi pyetur vazhdimisht, a do të ketë primare, do të ketë një garë, apo do t'i zgjedhë Berisha me mbështetësit e tij kryesor? Moment që ti thuam deputet partisë, primarat janë tallje. Është devijim dhe kthejmë kursin nga ajo për cilën u nis, foltorja, rithemelimi e merat. Ka thonë vota është e shenjtë. Vota është kryetar, çfarë primare do bësh ti? Bashkitë Rrogozhinës, bashkitë Kuçovës, Urës, Vajkurore, Divjakës, ku diun? Pushteti që ka një mandatar partie, kandidojnë 3 veta me 4 vota del primare i zgjedhur. Tallë do apo ndonjë? Primare është shqiptar, ke 3.800.000 shqiptar që kanë drejt votë tash edhe me detyrimet që këta vendosën nga halli për votën e diasporës. Megjithëse dyshoj shumë. Votë me posë që kushton 25, 30, 40 euro, i familje emigrante që ka 5 votu në shtëpi, nuk paguën 250 euro. Aqë më shumë për ta surretër. Votoja i me listë në hëllë që tjenë këta palo palaqa, këta kokra e dutërsh, këta bisbik, këta fliqësira, flasin e emër të atyre. Pa, e pasma e parë është regjistrimi, më pas është edhe dërgimi i votës për mes postës. Pra, unë po them që ky kod zgjedhor është antikushtetuesi, hapur disa drejtime. Nëse zbatohet me 47 lista, 47 emra deputete që jemron në Rama, 47 Berisha, 47 Meta, 47, ku diun, Arlin. Meta, nuk do t'jetë në koalicion me Berisha? Nuk e di, unë nuk shoh filxhot. Nga deklaratat e deri tanishme, mbështetja që japi njëri tjetrit. Unë nuk i përkas, tjetër një solidarizimi dhe tjetër bërja fakt e i koalicioni. Unë vetë jam kundër koalicionit me Lesit. Dhe nëse blidhen shumë arsye që PD-ja rëshket, si që rëshkiti në 2019, iku, dhe si jam rikthy unë PD, por rikthy PD-ja ke unë, në 30 prill, duke bërë një rezolut që dënoj djekin e mandatë dhe falin 69 bashkive, që sot çdo bizbik pranon studio nën të vëlin që bem gabim që i dojgje mandatet, të dashnartë e mlejnë, të djekjes mandateve, kanë 3 vjetë që zihën si qenë një tjeti dhe në këthyrë në të dashruar të rëmbyrë për mandatet. Nuk e këtë magazi, asë o erdi, asë luni, asë flamuni, që që këtë? Këta që thamë, këtë e majtë i ramën pushtetë, të që më delë hapër se kush bashkëpunon me pushtetit, dhe kush ka majtë një tjetërit, duke par aferat, katët që i kam përmend një tjetërit, vilet që i kam përmend një tjetërit, dhe pëse se lajnë të shqitiki, 2019 s'kishtë asë i skandal, të shqyën bo skandalet mullarin, qëndëratorët, me Gonigalia, njët, spaku, përgjimet, metamorfosë, më zikin ta, ta përzojnë ramën nga pushtetit. Jo, pra erdhën të kunë, nëse këta ikin të vjojnë bëmë, në këj vend s'ka nevoj për 4-5 partijit majta, nëse ne themi që do të bënim pëdem konservatorat, ashtë i e kemi bëmë, konserv, jo konservatore, parti konservash, unë nuk kam punë me konservat. Do të përpikim, sot mjapi i modi zotë vërë, mes i pushtetit pist të konservave, të qelë banikve dhe bizvigjën saj politike dhe dignitetit tem, do të përpikim fort me nimën e të modi zotë rrë dignitetit tem. Nëse këta pretendoj që ta bëjnë konservatore, me këtë do të bashkëpunoni? Me mështu murrizin dhe me qyvetarë, si qisha, si që kam qenë, dhe ashtu të dalë pra. Këto subjektet e reja të kryuara, nuk ishtë si bashkëpunëtor, bashkëpunëtor të mundëshëm? Subjektin që kam kryuar në 2020. Këtë keni, po që të bashkëpunoni dhe... Se kam shkrivë, me të pamin do. Shini në të mundëshëm sot? Me komunist nuk shkoj. Nuk shkoj. Me ata që nuk i vënë, që nuk e qënë shenjtë familjen, por që du në prindi i, prindi 2, prindi 3, nuk më njitë, më atrupi. Ty e kanë qefë, kër i bëtë kokra trupi. Pra nëse tha PD-ja Berisha dhe unë me qefë vajta pasi ata kërku njësë publike, për këtë kodë zgjedhor, për garantimin e votës, për të pasur primaren gjdo pas zgjedhë e votëm, ti e ke shkelte, që kur prunet të emruar, që unë stajnëf, dhe si unë shumë antarë tjerë që i të komtarë dhe demokratë, gazin me gjekmarë kam pa votë, qa, ku është ajo e foltore se rritë e melimin? Qa, ka qpejt harrojmë ne? Pse harrojmë ta sharat e një tjetërit që qa si kanë thonë një tjetërit? Kriminel ke durët me gjak, ke vja këtu, ke shi drogë në Anglike, edhe banë mollë eftu. Jo si jemi gjithë palaqë e lojë. Në qëfar... Dhe se kemi gjithë tel në siguresave, tel ardhije. Në qëfar kushtesh është sot Partia Demokratike? Për mëse dy vite ishte një përkasje për logon dhe pullin, tash më vendimi i gjukatës apelit e saktësoj, si është për të bërgati për fushatën e zgjedhjeve të ardhme? Nuk bëhet do të gati me listë mëllur. Partia Demokratike nuk ka asiloj halli me drejtsin dhe bindjen time, se ka 13 vjetë që ka i nga pushteti, 12 vjetë. Ka kryetarin, Berishën? Nuk ka, është... Pra te kam qenë atje,
shenjë solidariteti, se e njej, jo për civilizëm. Edhe qysa është bëhë kodi, nuk kam shku, shkoj ma, se shkoj në të një du me shkujt emrat. E shof që në i vendim kolegjal si kryeministër, o fut gjithë qeverin burg, o mosë merë me kryeministrit, pa registruar fare dhe pa patur fakte se qëfar abuzimi konkret ka bërë ky, pse pas e firmoj si vendim qeverie, që ka marrë toka aji mes 30 trashëgimtarëve dhe dhe andri ti. E kam thonë me humor në fillim. Po sikur ti fusi të ndame ja marrë Bjergjitës, da pushoj spaku qeshtjet. Po ja marrë vëqpun ka që rrim në objekti spakut, kur s'ka qenë 34 vite, as i orë në punë shtetit, më shumë se ja marrë ka marrë Karlo, që vjen në, u di, në Benedetto, po ka Santa, 40, ku vjen? Karlo ka marrë 4 dylim, këtë 3-6 vjen. Tek toka e këtyre. Dhe kam thonë në i studio, që po këta ka qenë, di gjanë e ri, thash Lenz Vangelit, që kujtova. A di gjati që të kenë qenë begejt kom shqit me bëninat? Pra u shkoja atje se shof që ati si qytetar, si deputet, si kryetari ati partije, që edhe unë bëj pjesë dhe i sot, i është cënuar, i e drejt, kushtetuse dhe është ndaluar me pa drejt në organë drejtësisë, dhe kjo që e diktatur, kur pa drejtësia vjen në emër drejtësisë. E qartë, dhe ju justifikoni edhe vendimarin duke qenë në këto kushte, në këto pozitë ligjore, zoti Berisha. Një ditë më parë ne kishim të ftuar në studio Agron Dukën. Unë jam shumë koshient. Ishte kundër ndryshimeve të kodit zgjedhor, me që atë dhe shpresë do të bashkëpunoj me Partinë Demokratike, sepse ky kod, tha ai, ka vrarë partitë vogla. Nuk i ka dhënë asnjë mundësi tjetër. Sot kodi. Ja gjithkohës, pra kam qenë shumë koshient kur kam votuar edhe kundër koalicioneve. Le të lehim çfarë të kemi qenë. Konet, qenë të stanit dhe zagartë e politikës. Pse? Se ti nuk mund të përfitosh nga votat e subjektit X, ti përkthesh mandatet ti. Në 2009 dhe 2013, 60 parti kanë marri 108.000 vota. Me styre në 2009 kam qenë dhe unë kandidati për LLS, brenda koalicionit, në qarkun e fjerit. 4.000 vota mirë, s'kam që i merë i 6.000 mandat i PD-s. Se ata qytetarët e ati qarku, për dhe gjithë Shqipëris, që i dhanë 13.000 vota në atë kohë për legalitetit, sa për i mandat, e kishin qarë për këpë vëton. Po të donin e ta, e në bozë atë, i kishin list, ja i pëshin pëdes. Nuk e se ka qenë lapsus. 108.000 vota, nuk mund të kjush lejthitje. E që shkëtje, ti voto për Asani, se i merë Hyseni vota. Kjo është vjellje. Jo më jo se cili, po këta duhet kishin këmgull që këj kod zgjedhor duhet bëje Shqipëria i zonë zgjedhore. Ose, 2-3 zona të barazvlesh për numër mandatë. Një kërkesë erdhi nga ekspertët zgjedhor, por nuk u konsiderua as nga Partia Demokratike, as Partia Socialiste. Nuk e dua këta, këta mendojnë që po tallen me qytetarët. 2025 do jetë shtryllja e qelbit të akumuluar në 35 vite. Do t'ju plasë surratit kujdo që mendon se u hedh një syve qytetarëve. Do habiten tallen nga rezultati. Që të gjithë bashku. Çfarë parashikoni? Plasje qelbit surrat. Nga i mlef i akumuluar nga qytetarët e këtij vendi, mërënda dhe jashtë Shqipërisë që jenë detyruar të alenë këtë vend, nga këta palaqo. Dhe këta menojnë që dhe të rinë se zbanë ku vendë atje, sepse këta lpihem të kryetarë. E qarë profesion, qarë profesion zjedhe? Da i kanë 4 vjetë ta që zdali të akojnë asë Europë. Ka 4 parë zjedhe që flitësirët më të poshtë të politike shqiptare në rojnë qarqet. Ma shtro 4 vjetë në i qarë, vinë në i qarë tjetë. Dhe shumë vrastare, jo për partitë e vogla, duka e ka thonë kotë me idejnë e se. Liste myllur dhe pa garësh vrashtare për opozitën shqiptare, kush do qofë kjo, sot është PD-ja në halë, nëse mund jetë PS-ja. Vetëm gara motivon njërës për në rrugë pushtet, nuk ka rotacion, ka votacion. Në pushtet nuk vjetë me rotë, me këto rotët që ka këtë, vjetë me votë. Edhe duhet seleksionet sa rota për t'i quke vota, që me votët e tyret këthej demokratën pushtet. Me këta rota, jo vjetë pushtet me këta.